shkruan Enver Obelli, sërish Kosova po kesh përdoret nga politikanët e Tiranës për betejat e tyre të brendshme dhe të pista politike. Bëhen sikur po i ndihmojnë Kosovës në të vërtetja fusin thikën pas shpinës, me fjalime absurde dhe me poza të rreshme patriotike. Ta marrim si shembull kryeministrin aktual Edi Rama. Në 2015-ën e ka përkrahur themelimin e gjykatës speciale, madje erdhi në Prishtinë për t'i mbështetur Hashim Thaçin dhe Isa Mustafën për të krijuar gjykatën. Atëherë që të tre mallkonin kritikët e gjykatës dhe i konsideronin armiq të perëndimit. Në 2018-ën Edi Rama tha në Forumin Ekonomik Botror në Davos se gjykata speciale është e pashmangshme dhe nuk ekziston rreziku i shpërbërjes së saj. Nuk erdhi në Prishtinë për ta përkrahur Thaçin, i cili synonte shpërbërjen e gjykatës. Rrjedhimisht fjalimi i sotëm i Edi Ramës në kuvendin e Shqipërisë ku përpiqet të mbajë leksione kinse patriotike është aq e sharak, aq i dobët, aq jo i besueshëm. Një karikaturë fjalimi, si ti besohet një politikani që 7 vjet ka përkrahur një gjykatë pastaj thotë të kundërtën? Akuza e Ramës se Partia Demokratike ja ka futur thikën pas shpinë e Kosovës është paushale. Po, Partia Demokratike ka bërë disa marrëzim ndaj Kosovës, ndërsa Kosova në vitin 1998 ishte përfshirë nga flakët e luftës, në Tiranë PD-ja përpiqej të bënte puç. Por e vërteta tjetër është se kanë qenë socialistët në pushtet, kur në Tiranë është vrarë Ahmet Krasniqi, ministri i mbrojtjes i Kosovës. Kur kjo vrasje nuk u ndriçua, sepse nuk është në interesin e politikanëve që qeverisnin në atë kohë dhe që kanë ndikim edhe sot. A janë arrestuar vrasësit e Ilir Konushevsit? Ka qenë Partia e Edi Ramës në pushtet kur një strukturë UÇK-s u tolerua të hap burgje brenda Shqipërisë. Janë dënuar njerëz në Kosovë për keq trajtim civilësh në këto burgje. Nëse ka një parti në Shqipëri që me keq qeverisjen e saj e ka bërë të mundshëm raportin e Këshillit të Evropës, atëherë ajo parti është Partia Socialiste. Edi Rama vetëm duhet ta shikojë arkivin e partisë së tij. Nuk them që PD-ja do të kishte qeverisur ndryshe nga PS-ja po të ishte në pushtet në fund të viteve 90, por përpjekja e Ramës që për betejat e brendshme politike ta etiketoj PD-n si parti antikosovare është pak më shumë se dashakeqësi dhe fyerje e logjikës minimale të opinionit. Për këso ndimash nuk ka nevojë Kosova. 12 vjet pas publikimit të raportit të Këshillit të Evropës, 8 vjet pas raportit vendimtar të prokurorit amerikan Clint Williamson, 7 vjet pas themelimit të gjykatës speciale, të krekosesh se tani me një rezolut mund të bësh hatan, është hedhje e pluhurit në sytë e opinionit për të mbuluar heshtjen 12 vjeçare. Kosova nuk do të duhej të keqpërdorej si leck për arjen e moçalit të politikës së Tiranës. Marr nga koha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.